Shikues të nderuar, ju përshëndesim nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Qeveria ka miratuar një fond prej 46 milion lekësh për dëm shpërblimin e pronarve të banesave dhe lirimin e sipërfaqes së amfiteatrit të Durrësit, nga të gjitha pengesat për zbulimin e plotë të tij. Projekti u prezantua nga Ministria e Kulturës Mirela Kumbaro gjatë vizitës që ajo kreu në amfiteatr. Projekti parashikon prishjen e 12 banesave si edhe akordimin e një fondi tjetër shtesë për gërmimet arkeologjike. Amfiteatri i Durrësit do të zgjerohet dhe do të zhvillohet më tej. Është ky projekt i më i ri i qeverisë shqiptare për zhvillimin dhe zbulimin e arkeologjisë në vendin tonë. Pikërisht për zbatimin e këtij projekti, qeveria shqiptare ka akorduar një fond prej 46 milion lekësh për dëmshpërblimin e të gjitha familjeve që banojnë në ndërtesat që do të prishen, si dhe një fond prej afro 4 milion lekësh për punimet dhe gërmimet që do të pasojnë më tej. Në prezantimin e këtij projekti e pranishme ishte edhe Ministri i Kulturës Mirela Kumbaro, si dhe kryetari i Bashkisë së Durrësit Vangjush Dako, të cilët inspektuan nga afër terrenin dhe ndërtesat që preken nga ky projekt i qeverisë. Sot jemi në një moment vërtet shumë interesant, sepse mbasi e kemi nxjerrë në dritë muret, kemi bërë ndriçimin në një projekt përbashkët me bashkinë me fonde tipa, avancuam në një fazë shumë të rëndësishme dhe delikate të amfiteatrit. Për cilin ka vite që flitej, por vite që nuk bëj gjë, sepse duhej një vullnet vërtet për ta çliruar amfiteatrin nga ndërtesat që ndodhen brenda në arenë. Siç e shikoni, këtu jemi brenda në arenën e amfiteatrit, por ndërkohë në trual të zënë nga ndërtesa të bëra historikisht, madje që në kohën kur nuk dihej që poshtë kishte një amfiteatr. Kjo është arsyeja pse po procedojmë me faza. Do të jetë vërtet një investim shumë i rëndësishëm sepse do ta hapit plot gjithë harkun e amfiteatrit për aktivitete, për turizmin dhe për të mbrojtur monumentin ashtu sikurse Durrësi e meriton. Projekti në fjalë do të shtrihet në dy faza, ku në fazën e parë përfshihet prishja e 3 ndërtesave dhe pas sezonit turistik nis faza e dytë me prishjen e 9 ndërtesave të tjera, duke liruar përfundimisht territorin e amfiteatrit të Durrësit. Aksioni kombëtar për garantimin e cilësisë së karburanteve ka sjellë në Porto Romano ministrin e financave Shkëlqim Cani. Ai ka inspektuar depozitat e subjekteve që importojnë karburantet, si dhe ka kontrolluar punën e subjektit koncesionar që kryen markimin e tyre përmes së ngjyrosjes. Ministri Cani ka deklaruar se qëllimi i aksionit të nisur është ulja në zero e pranisë së lëndëve të huaja në karburantet që dalin në treg. Ministri i Financave Shkëlqim Cani ka kryer sot një inspektim pune në depozitat e karburanteve në Porto Romano për të parë nga afër punën që po bëjnë grupet përbashkëta për të parë sasinë e karburanteve në depozitat e Shumicës, funksionimin e pompave dhe ngjyrosjen që kryhet nga kompania koncesionare. Ministri Cani, duke parë nga afër depozitat e karburanteve, u shpreh se aktualisht niveli i përbërësve të huaj në karburantet e vendit tonë është 5%, por ne do synojmë ta çojmë atë në zero. Aksioni në përgjithësi ka marrë një trajt dhe po ecën në drejtimin e duhur si pas gjykimit ton. Në fakt është një aksion në vazhdim për arsye se këto kontrole kanë kohë që kanë filluar, intensiteti është rritur në këtë kohë. Mund t'ju përmend që përzierja dikur ka qenë shumë më e lartë, tashmë ka ardhur në ulje, por le të themi që nga qershori i vitit kaluar dhe deri tani në fund të prillit, mesatarisht përzierjet kanë qenë në nivelin 11%, çka do të thotë që mund të jetë filluar me shifra shumë më të larta dhe tashmë jemi në nivelin rreth 5% përzierjes. Përsëri jemi të shqetësuar edhe për këtë nivel dhe ne do ta vazhdojmë këtë aksion deri në fund, deri sa përzierja me përbërës të huaj, pra jo të pranueshëm, jo sipas standardeve europiane, të bjerë në zero. Në aksionin për kontrollin e karburanteve marrin pjesë efektivë të degës së doganave, Inspektoratit Qendror Teknik, Drejtorisë së Meteorologjisë dhe Kalibrimit, si dhe të kompanisë koncesionare që merret me markimin e karburanteve. Nesër zhvillohet provimi anglishtes, si është provimi i parë detyrueshëm i maturës shtetërore. Në Durrës shkollat e mesme kanë marrë masat e nevojshme duke bërë gati klasat për zhvillimin normal të provimit. Ndërkohë vetë maturantët janë përfshirë nga ethet e maturës shtetërore duke kryer edhe përsëritjet e fundit. Ka nisur ethet e provimeve për maturantët në të gjithë vendin. Data 23 maj do t'i gjejë këta nxënës të ulur në bankat e shkollave për të shpalosur dijet e tyre për atë çfarë kanë mësuar për 3 vite në shkollë të mesme në lëndën e anglishtes.
vetë maturantët të mbytur nga jetet e përfundimit të shkollës së mesme dhe asaj se çfarë drejtimi do të marrin, shprehen se kanë emocione, por shpresojnë se nga konsultimet që kanë bërë me mësuesi do të arrin rezultate pozitive. Jam njerëzakonisht shumë emocionuar, normalisht janë 5 provime për të dalë përpara dhe nuk e di, përgatitje kemi bërë gjatë gjithë vitit, por mendoj që do dalim goxha mirë, mendoj. Normalisht është provimi i parë dhe vemi përpara obligimeve, detyrimeve, po fakti që nuk llogaritet tani ke pikot, ky është një gjë e mirë sepse mësohemi me idenë e provimit edhe pastaj është më mirë ke të tjerë. Po gjithsesi ndihemi të sigurt, kemi punuar gjatë vitit, konsultimet, kemi mësuar, kështu që them se çdo gjë do të shkojë mirë. Deri më tani ne kemi bërë konsultat, pavarësisht mësimit që bëjmë, domethënë të plot, besoj se mirë të dalim dhe është e presim mirë, duke ditur që edhe vite më për, dhe vjet është bërë po njëti provim, edhe këtë vit po bëhet po njëta gjë. Pak se është më e vështirë. Emocionet. Do është provim në tyrë që do kemi emocione dhe si çdo maturant e kemi pak me frikë. Përgatitje ka nisur në të gjitha shkollat e mesme të qytetit të Durrësit, duke krijuar ambientet në të cilat do të ulen maturantët për të zhvilluar provimin anglishtes. Ndryshe nga vitet e tjera, këtë vit stafi që do të vëzhgojë ecurinë e provimeve nuk do t'i përkas shkollës ku punon dhe jep mësim. Antarët e shoqatës së gjuetarëve në Durrës kanë shprehur kundërshtinë e tyre ndaj moratoriumit të gjuetisë. Në pritje të kampionatit kombëtar të qitjes me pjatel, gjuetarët dursak kanë organizuar edhe një stërvitje në zonën bregdetare të Bisht Kamzës. Në edicionet e kaluara, gjuetarët e Durrësit kanë arritur rezultate të mira dhe përpjekjet janë duke bërë që kjo traditë të ruhet edhe në garat e ardhshme. Teksa kanë marrë pjesë në stërvitje, gjuetarët kanë nënshkruar edhe peticionin kundër moratoriumit të gjuetisë. Gjuetarët e Durrësit teksa kanë organizuar një stërvitje të qitjes me pjatel në pritje të aktiviteteve të tilla në nivel kombëtar që organizohen nga Federata Shqiptare e Gjuetarëve, kanë shprehur edhe kundërshtimin e tyre ndaj moratoriumit të gjuetisë përmes hartimit dhe firmosjes së peticionit. Në muajin qershor, Federata Shqiptare e Gjuetarëve organizon kampionatin kombëtar të qitjes me pjatel e në të kaluarën rezultatet e gjuetarëve dursak kanë qenë shumë të mira. Pikërisht për këtë arsye, në zonën e Bisht Kamzës në Durrës afër Bregdetit u organizua dhe kjo stërvitje. Vendi atje u kthye në një lloj poligoni ushtrimi për gjyetarët dhe drejtuesit të shoqatës së gjyetarëve të Durrësit vërejnë se tashmë është krijuar edhe një grup gjyetarësh të rinj, shumë të aftë të talentuar, të cilët premtojnë rezultate të mira. Organizojmë her mas here garë pjateli me gjyetarët, sidomos këtë vitin që ishte edhe moratoriumi. Ne kemi mbërrit me ble edhe një makinë, të cilët mos i mungoj gjyetarët rreth e Durrësit edhe të Shqipërisë bile, ju kemi vunë dispozicion disa herë, po aq më tepër gjyetarët tonë. Ne nuk kalojmë 20 ditë, një muaj pa bo stërvitje gjyetarëve. Qëllimi jonë është që të përgatitën ky brezeri, se ne kemi tregu vetën deri diku, thash kemi zënë edhe vendet para, por që të përgatitën që në garat që kemi tani të qershorit, të mundohemi që të rradhitemi këtë mirët ose mundëzemi edhe vend parë. Ndërkohë, gjyetarët dursak kanë vërejtjet e tyre mbi zgjatjen e moratoriumit të gjyetisë, por edhe për shkeljet klienteliste që janë bërë duke lejuar gjyetinë e Dhelprës, një lloj gjyetie kjo që mund të shkaktojë shumë probleme nëse del jashtë kontrollit. Gjyetarët shprehen se moratoriumi duhet të jetë një lloj për të gjithë në të gjithë vendin. Për këtë ata janë duke nënshkruar edhe një peticion, i cili tani ka arritur deri në 200 firma e pritet të shkojë deri në 4000, pasi është shpërndar në të gjithë vendin. Po bëjmë një peticion të drejtu parlamentit, ministrit mjedisit, kryeministrit, për problemin e moratoriumit, gjuetin që na kanë mëllë. Peticioni drejtohet në sensin e lejimit hapjes, mundësis hapjes e gjuetis për shpendët shtektar, që janë të përkohshëm, vinë, që ndrojnë Shqipëri në një periud shumë të kufizume dhe gjuetia e këtyne nuk menoj që nuk do të aprishte ekuilibrin e moratoriumit. Këto shpend në lojnë Shqipëri, mas një ave kalojnë në Greqi, në Itali, në Malzi, këshu që në qofë se nuk do vritën nga gjuetarët shqiptarë, do vritën nga grekët, nga italianët, nga macedonësit. Gjyetarët kërkojnë heqjen e moratoriumit duke qenë vetë të parët për vendosjen e rregullave të forta për disiplinimin e gjyetisë.
Besimtarët e shumë muslimanë Durrës kanë falur këtë të premte namazin e xumas. Kjo është padyshim falja më e rëndësishme e javës, e cila i shërben besimtarit për t'u afruar akoma më shumë me Zotin. Në këtë të premte besimtarët u njohën me domosdoshmërinë që njeriu ka për të kuptuar Zotin dhe detyrimin që njeriu ka për t'u drejtuar Zotit për çdo problem apo nevojë. Si çdo të premte edhe sot besimtarët musliman kanë falur të xuman. Porosit e pejgamberit duhen lexuar me vëmendje, sepse ai ka qenë shumë i kujdesshëm për ne, madje më i kujdesshëm se ne për vetveten tonë. Këtë na e dëshmon Allahu në Kur'an ku thotë: "Pejgamberi është më i ndjeshëm ndaj besimtarëve se sa ata ndaj vetvetes së tyre." Për këtë, ai që e respekton të dërguarin e Allahut e ka respektuar Allahun, dhe ai që i zbaton porosit e tij ka shpëtuar vetveten. Për të qenë kjo çështje më e qartë, do të përmendim ajetin Kur'anor, ku Allahu urdhëron që besimtari për çdo çështje të jetës së tij duhet të konsultojë librin e Allahut, Kur'anin, dhe të dërguarin e tij Muhamedin, edhe pse Muhamedi nuk është në mesin ton, por ai na ka lënë hadithe dhe porositë e tij trashëgim, që na sqarojnë dhe na ndriçojnë rrugën ton për të arritur shpëtimin dhe rrugën e drejtë dhe atë që dëshirojmë. Allahu në Kur'anin Fisnik thotë: "Nëse nuk pajtoheni për ndonjë çështje, atëherë parashtrojeni atë te Allahu, te libri i tij dhe te i dërguari, po qëse i besoni Allahut dhe ditës së fundit. Kjo është më e dobishme dhe përfundimi më i mirë." Porositë dhe gjykimin e pejgamberit duhet ta pranojmë me bindje dhe zemërgjërsi, duke marrë mësim nga Kur'ani Fisnik, ashtu siç thotë Allahu për këtë në Kur'an: "Për Zotin tënd jo, ata nuk janë besimtarë të asaj që të zbriti ty, as të asaj para teje, dërsa të mos zgjedhin ty për të gjykuar në atë konflikt mes tyre, e pastaj pas gjykimit tënd, të mos ndjejnë pa kënaqësi nga gjykimi yt, dhe derisa të mos biden sinqerisht." Komuniteti besimtarve të krishterë ortodoks në prani dhe të qytetarve dhe intelektualve dursak ka përkujtuar me antë një meshe të veçantë 26 vjetorin e ndarjes nga jeta të At Erazëm Jorgos, një prej klerikëve më të nderuar të qytetit të Durrësit. At Erazëm Jorgo do të vazhdojë të kujtohet gjithmonë për kontributin e tij për kultivimin e harmonisë ndërfetare në Durrës. Familjar dhe besimtar ortodoks janë mbledhur sot në kishën e shenjtë të Apostull Pavlit dhe të Shënastit për të kujtuar 26 vjetorin e vdekjes e njërit prej klerikëve më të nderuar të qytetit të Durrësit, At Erazëm Jorgos. Papa Erazëm, siç e një popull, lindi në fshatin Lind të Pogradecit nga një familje ortodokse dhe adhetare në vitin 1902, që fëmijë shërbente në kishën e fshatit dhe u spikat nga prifti për përkushtimin e tij dhe të familjes së tij ndaj besimit, si dhe për talentet e tij në fushën kishtare për zërin e tij të bukur dhe kumbues. U martua shumë i ri dhe po shumë i ri u dorëzua prift pas studimeve për teologji në seminarin e manastirit. Fillimet e tij si prifti pati në vrak të Shkodrës për të shërbyer komunitetit ortodoks sklav në këtë krajinë. Pak vite më vonë, me propozimin e një prej tregtarëve kryesor të Durrësit, Zotit Kristaq Zakurillos, vjen si prift në qytetin e Durrësit, ku në vitin 1924, hirësia e tij Zot Theofan Siljanoli i jep titullin ikonom i kishës së Shën Spiridonit, në të cilën shërbeu për 43 vjet me përkushtim. Jemi mbledhur sot në këtë kishë të shenjtë për të kujtuar 26 vjetorin e fjetjes së njërit prej klerikëve më të nderuar në qytetin e Durrësit, At Erazëm Jorgos. Fjalën e sotme të shërojmë të hapim disa vargje të apostullit të madh të kombeve Pavlit, i cili me letër që i drejton Timotheut e këshillon që kleriku duhet të jetë i patëmet, i përmbajtur, i arsyeshëm, i matur, mikpritës, i Zotit të mësojë të tjerë. Karakteristika të tonë të cila duket shumë qartë që kishim përmbajtur dhe formuar edhe karakterin e At Erazëm. Gjatë periudhës së luftës së dytë botërore, kur gjermanët arrestuan rreth 300 burra dursak për t'i internuar më pas në kampet e përqendrimit në Prishtinë dhe kampet të tjera në zonën e Ballkanit, At Erazëm mblodhi këshillin kishtar dhe vendosi të kontribuojë nga të ardhurat e kishës. Gjithashtu mblodhi edhe shumë të ardhurat të tjera nga tregtarët e Durrësit, si edhe nga të afërmt e personave të internuar dhe paguan gjermanët, duke bërë të mundur që këta 300 burra të kthehen në shtëpitë e tyre. At Erazëm Jorgo dhe At Petro Nani ishin dy klerikët e vetëm ortodoks të qytetit të Durrësit, në meshën e fundit të 17 marsit të vitit 1967, datë pas së cilës u ndalua ushtrimi besimit fetar në vendin tonë nga regjimi i egër ateisto-komunist.
Me gjithë informacionet e pakta që disponohen, Papa Razma ushtron të shërbesën e ti fetare dhe gjatë periudës së ndalimit të ushtrimit të besimit fetar. Në mënyrë të fsheta i ka pagzuar nipërit dhe mbesat e ti në shtëpi. Banka Botërore ka miratuar programin e partneritetit me vendin ton për vitet 2015-2019, duke njoftuar njëkohësisht edhe akordimin e një huaje prej 1.2 miliard dollar. Në emër të qeverisë shqiptare, ministri i zhvillimit ekonomik, turizmit, tregtisë dhe sipërmarrjes Arben Ameta i ka përshëndetur vendimin e Bankës Botërore, duke theksuar njëkohësisht edhe rëndësinë e reformave të ndërmarra. Bordi drejtorëve të Bankës Botërore ka mirëpritur progresin e Shqipërisë në muajt e fundit në implementimin e reformave makrofiskale dhe strukturore dhe vlerëson angazhimin e thellë të qeverisë në mbështetje të këtyre reformave që do duhet të ishin nisur kohë më parë. Ky vërtet është një lajm shumë i mirë në shumë drejtime për ekonominë dhe për qytetarët shqiptarë. Së pari, sepse këto fonde ofrohen me interesa te për të vogla në mbështetje të zhvillimit dhe të arritjeve të deritanishme. 1.2 miliard dollar hua nga Banka Botërore do të mundsojnë avancimin e reformave dhe të masave që po merren nga qeveria në mbështetje të zhvillimit të qëndrueshëm dhe të modelit të ri ekonomik. Së dyti, huaja do të mbështetet mbi ecurinë e reformave, pra është një garanci shtesë për të gjithë qytetarët shqiptarë se do të vazhdohet intensivisht në rrugën e nisur të reformave, për të sjellë një model funksional ekonomik në rrugën pa kompromis të reformave në shërbim të qytetarëve dhe të sundimit të ligjit. Partia Demokratike ka hapur edhe zyrtarisht fushatën e saj elektorale për zgjedhjet vendore të 21 qershorit në një takim të organizuar në Pallatin e Kongreseve në Tiranë. Demokratët dhe partitë tjera aleate kanë prezantuar kandidatët e tyre për 61 bashkitë e vendit. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka theksuar rëndësinë e votës më 21 qershor si mënyra për të dënuar mashtrimet e dyshes Rama Meta. Gjatë fjalës së tij Basha bëri të ditur edhe shtyllat kryesore të programit të Partisë Demokratike. Me votin ndalim, me votin kthejmë reston e gënjeshtrave dhe mashtrimeve, me votin ju japim hakun e merituar që tjetër premtuan e krejt tjetër gjë bën. Me 21 qershor, fjalën dhe fuqin e keni ju. Zgjedhjet janë gjykimi suprem, zgjedhjet janë zgjidhja, janë vendimi që ju do të merrni për veten tuaj, janë shpëtimi nga morsat keqes që po ju merr frymën, janë vetë frymarja demokracisë. Uljen e çmimit të energjisë elektrike, faljen e kamat vonesave për energjinë elektrike dhe ujin e pishëm, uljen e çmimit karburanteve, ulja e taksave, deri në 30%, rritjen e rrogave dhe të pensioneve, subvencione për bujqësinë, rikthimin në listën e ndihmës ekonomike të gjithë atyre që janë hequr me të padrejtë apo që kanë nevojë për të. Kam bindjen e thellë se qytetarët do të ndëshkojnë, do të ndalojnë, do të delegjitimojnë kudit e votimit të model. Me vot, bashkë me ju, bashkë me shqiptarët. Kryeministri dhe kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama ka prezantuar kandidatin e mazhorancës për kreun e Bashkisë së Durrësit Vangjush Dako, si edhe listën e kandidatëve të Partisë Socialiste për anëtar të Këshillit Bashkiak në Durrës. Rama ka kërkuar që pavarësisht koalicionit me forcat e tjera të majta, votat e socialistëve të mos kenë rrjedhje drejt aleatëve. Në të njëjtën kohë kreu i mazhorancës ka theksuar edhe këndvështrimin e tij për zhvillimin e fushatës elektorale të koalicionit që ai drejton. Çfarë do të zgjidhim ne me këto zgjedhje dhe kush është debati që duhet bërë në çdo shtëpi? Nuk do të zgjidhim me këto zgjedhje dhe është absurde dhe e kotë që të hyjmë diskutimit sa është çmimi i dritave. Këtë nuk e ka as kompetencë, as përgjegjësi dhe as mundësi për ta trajtuar bashkia. Dhe me radhë një sër çështjesh që shqupi i ngre thjesht dhe vetëm për të shqyer paknajsin dhe për të nëzitur drejt një konfliktualiteti të
pa kuptimt zgjedhësit në këto zgjedhje që në fakt janë për qerdhen, për kopshin, për shkollën, për hapësirat publike, për pastërtinë, për ujin e pishëm, për kanalet ujitëse, për kanalet kulluese, për transportin e kështu me radhë. Prandaj dhe debati në familje duhet bërë shumë thjesht. Nëse kemi një fëmijë të vogël, i cili ka nevojë të ketë një çerdhe apo një kopësht që mungon, ku do ta çojmë votën për të pasur çerdhen dhe kopshtin që i duhet fëmijës tonë? E me gjitha të, duke pasur kandidat të përbashkët, pa dallim, 100% të përbashkët në të gjithë teritorin, të dyja partitë tona, ashtu si të gjithë partitë e tjera të koalicionit, do të kërkojnë edhe votat për listat e tyre në këshillat bashkiake. Dhe natyrisht që ne do të kërkojmë votat për Partinë Socialiste, duke shkuar derm-der, lagje-m-lagje, zon-m-zon, nga qëndra e Durrësit deri në fshatin më të largët. Fasadat e palateve në disa prej rrugëve kryesore të qytetit të Burrelit do t'i nënshtrohen rehabilitimit të plot, krahas fasadave ndërhyrje do të ketë edhe në disa prej trotuareve. Projekti financohet nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit që mbështetet nga buxheti i shtetit. Zbatimi i projektit pritet që të krijojë një imazh të ri për qendrën e qytetit të Burrelit dhe disa prej rrugët përgjati. Prej tre ditësh ka nisur nga zbatimi i projekti për rekonstruksionin e fasadave dhe zëvendësimin e ndriçimit në rrugën Kokmalçi, Qendër, Recep Pasha Mati, Kuvendi Dukagjinit dhe trotuaret në rrugën Kuvendi Dukagjinit. Kryetarja e Bashkisë Burrel thatë se ky projekt është në vazhdimësi në investimeve që po kryhen në qytetin e Burrelit, të cilat ishin premtuar që me ardhen e saj në drejtimin e kësaj njësie vendore dhe që njëra pas tjetrës janë realizuar. Është një projekt i marrë nga Fondi i Zhvillimit Rajoneve, financohet nga qeveria me grantet qeveritare. Është projekt që përfshin rekonstruksionin e fasadave, ndriçimin dhe trotuaret. Fasadat janë tek rruga Kokmalçi, Qendër, Recep Pasha Mati, paralelisht edhe ndriçimi, ndërsa rruga Kuvendi Dukagjini do të ketë fasadat dhe trotuaret në të dy krahët. Dhe në këtë mënyrë merë të drugët kryesore të qytetit Burrelit marrë një pamje shumë të mirë. Ky është një projekt i premtuar dhe më në fund i realizuar. Nga ana tjetër, kryebashkiake e Burrelit Adelina Farrici kërkoi mirëkuptimin dhe bashkëpunimin e qytetarëve në të gjitha ndërtesat që do të bëhet investimi. Sipas Farricit, implementimi i këtij projekti do të jetë një mundësi edhe për punësim. Kërkoi mirëkuptimin e gjithë banorëve dhe kërkoi dhe mbështetjen e tyre që të bëhen palë dhe partner në mënyrë që punët të ecin mirë dhe me shpejtësinë e duhur. Aktualisht firma zbatuese e projektit po monton skelat në blokun e palateve në qendër të qytetit të Burrelit për të dhënë asaj pamjen që meriton. Mati u largua me një çmim shumë të rëndësishëm nga Festivali Folklorik Mbarkombëtar i Gjirokastrës. Grupi që prezantoi Matin fitoi çmimin Orkestrina më e mirë. Në këtë mënyrë përgatitja e gjatë për të marrë pjesë në këtë eveniment të kulturës sonë kombëtare i ka dhënë frytet e veta. Grupi përfaqësues i Matit ishte në garë edhe për disa çmime të tjera, gjë që dëshmoi edhe një herë nivelin e tyre të lartë artistik. Orkestrina më e mirë e Veriut është ky vlerësimi që ka marrë ansambli Mati në ndarjen e çmimeve pas përfundimit të edicionit të 10 të Festivalit Folklorik Kombëtar të Gjirokastrës, Argjiro Fest 2015. Drejtori i Qendrës Kulturore Burrel Sokol Meta tha se ansambli Mati dhe veçanërisht Orkestrina bëri një paraqitje dinjitoze në këtë edicion. Meta shton mëtej se edhe dy qëndrat kulturore, ajo e Peshkopis dhe e Bulqizës, u përfaqësuan mjaft mirë duke marrë vlerësimet e juris. Kështu, me çmimin e karierës janë ndëruar edhe Myfterim Kupe dhe Qerim Sula. Në festivalin Folklorik Kombëtar Gjirokastër 2015 që organizohen nga data 10 deri në datën 16 në Gjirokastër,
por Kristina Jon ka marrë çmimin e merituar, një çmim shumë i vlerësuar dhe një çmim krejtësisht me vlera për Kristinën tonë. Përgatitit, siç e kam thënë edhe herë të tjera në media të ndryshme, kanë filluar prej 6 muajsh dhe ne kishim dhënë një përkushtim të veçantë orkestrinës. Kjo orkestrin, bashkë me gjithë instrumentat dhe bashkë me gjithë antarët të cilët unë kam dhënë nderin t'i falenderoj për kontributin që kanë dhënë për këtë melodi, e mori çmimin që juria me vërtet kishte planifikuar për ne. Ne përveç orkestrinës u nominuam edhe për çmimin e kostumeve të mira, duke ditë që brenda ansamblit Madjet në Patëmsith dhe grupin e Gurit Bardh me veshje tradicionale të tyre, dhe ne u nominuam në 3 qarqjet më të mira për çmimin e kostumografisë, por ata menduan t'i japin qarkun të lezh. Festivali folklorik kombëtar i Radhës në Gjirokastër do të mbahet në vitin 2020. Klima konstruktive dhe dëshira për të gjetur zgjidhje krizës ka karakterizuar takimin ndërmjet kryeministrit grek Alexis Tsipras, kancelares gjermane Angela Merkel dhe presidentit francez François Hollande. Takimi i cili zgjati pothuajse 2 orë shënoi progres të rëndësishëm sa i përket çështjes së borxhit grek. Në takim kryeministri grek ka paraqitur një plan afatgjatë të daljes nga kriza, plan ky që do të shoqërohet edhe me një marrëveshje afatgjatë të financimit. Në një klim konstruktive u realizua takimi ndërmjet kryeministrit grek Alexis Tsipras, kancelares gjermane Angela Merkel dhe presidentit francez François Hollande, bënë me dije burime qeveritare. Takimi i cili zgjati pothuajse 2 orë, të 3 liderët ranë dakord se shënuar progresi rëndësishëm sa i përket çështjes së borxhit grek. E ndërkaq biseda ndërmjet 3 liderëve pati në fokus të saj çështjet e mbetura hapur. Sipas të njëjtave burime, kryeministri grek parashtroi perspektivën e daljes nga kriza që do të sjellë një marrëveshje me sfond afatgjat. Nga ana e tyre, Merkel dhe Hollande mirë kuptuan nevojën e një marrëveshjeje me sfond të tillë dhe shprehën vullnetin e tyre që të ndihmojnë, madje edhe personalisht nëse nevojitet, me qëllim që të arrihet së shpejti marrëveshja. E më tej biseda kishte të bënte me kushtet e marrëveshjes dhe më të ardhmen. Takimi u shoqërua nga një klim pozitive në lidhje me një plan të fuqishëm investimesh për nxitjen e zhvillimit të ekonomisë greke. Pas rënjes së qytetit sirian të Palmiras, militantët e shtetit islamik kanë marrë nën kontroll edhe pikën e fundit kufitare me Sirisë dhe Irakut që mbrojnë nga forca qeveritare të Damaskut. Ndërkohë, pas këtij zhvillimi, Shtetet e Bashkuara kanë pranuar se lufta për eliminimin e militantëve ekstremist do të jetë një sfidë gjatë. Aktualisht, Shteti Islamik kontrollon më shumë se gjysmën e territorit të Sirisë. Pas qytetit antik Palmira, militantët e shtetit islamik marrin në kontroll edhe pikën e fundit kufitare me Sirisë dhe Irakut që mbrojnë nga qeveria siriane. Lajmin e konfirmon Observatori Sirian për të drejtat e njeriut, sipas së cilës forcat siriane janë larguar nga pika kufitare e njohur si Al-Tanf. Humbja e pikës së fundit kufitare mes dy shteteve vjen pikërisht një ditë pas rënjes së qytetit sirian Palmira në kontrollin e ISIS, të famshëm për pikat arkeologjike e pjesë e trashëgimisë kulturore botërore. Shtetet e Bashkuara pranojnë se lufta për eliminimin e militantëve ekstremist do të jetë një sfidë gjatë dhe sipas të dhënave më të fundit, ISIS kontrollon më shumë se 95.000 metra katror territor në Siri ose 50% të vendit. ISIS ka fituar territor të konsiderueshëm edhe në Irak, sidomos pas deportimit në qytetin strategjik Ramadi, shumë pranë kryeqytetit Bagdad. E ndërkaq, koalicioni udhëhequr nga Shtetet e Bashkuara nuk po arrin rezultatet mbreslënëse që shpresoheshin. Kryeministri irakian Haidar al-Abadi ka marrë premtim edhe nga Rusia për ndihmë ushtarake. Gjatë vizitës në Moskë, u takua me presidentin Vladimir Putin. Abadi theksoi lidhjet e forta mes dy vendeve, ndërsa Putin siguroi kryeministrin iraken se si një vend partner i Rusisë do të marrë ndihmën e nevojshme në luftën kundër terrorizmit. Të nderuar teleshikues, në këtë hapësirë të veçantë ju do të ndiqni aktivitetet e ndryshme të forcave politike të zhvilluara në kuadër të fushatës elektorale. Kandidatja demokrate për Bashkinë e Durrësit Grida Duma është takuar me fermerët e zonës së Manzës, ndërkohë që kandidati socialist Vangjush Dako ka zhvilluar një takim me gratë sipërmarrëse, këto dhe të tjera në bloku në vazhdim.
Kandidati a Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, ka bashkëbiseduar me banorë dhe fermerë të Manzës për të ndarë me ta planin afatgjatë për zhvillimin e bujqësisë së zonës. Duma tha se një nën kryetari Bashkisë së Durrësit do të punojë vetëm për bujqësinë, ndërsa fermerëve do të krijohen kushtet për të prodhuar sa më shumë dhe të shesin produktet shpejt dhe me çmime më të mira. Kjo është zonë begat bujqësore. Si zonë begat bujqësore, unë ju siguroj një gjë. Vlerësimin e punës tuaj këtu. Vlerësimin e produktit bujqësor të zonës. Do t'ju siguroj lidhjen e produktit me Durrësin, do t'ju siguroj që për ditë të dini se sa është çmimi i produkteve që mos jeni pre e tregtarëve që fitojnë më shumë se sa ju që vetë prodhoni. Do t'ju sigurojmë që subvencioni do shkojë tek prodhuesi, jo tek tregtari, do bëj çdo gjë që t'ia vlejt merresh me bujqësi. Në gjithë eksperiencën time, Ministrinë e Integrimit, europianët thonin një gjë: investonin bujqësi, investonin bujqësi. E keni mrekulli bujqësin. Banorët e zonës ngritën shqetësimin e faturave të larta të energjisë elektrike dhe kërkuan mbrojtjen e bashkisë. Jam 5 veta në familje, shumë jetë e vështirë. Dritat i kanë çuar në tavan. Qa do bëjmë me 200.000 lekë në muaj? Unë vetëm borxhe grita kam. Vetëm ke energji elektrike, e thaj e zoja po duk i duli deri më krët. I në qitë gjithë me të më borxhe. Në emër të të drejtave të qytetarëve, unë kam deklaruar që do të hapë departamentin e mbrojtjes ligjore tuaj. Deri në 2017, kur verdikti tjetë i plot për ulljen e çmimit energjisë, atë që sa arrin tani, qytetarët e Bashkisë Durrësit do kenë mbrojtje ligjore ndaj abuzimeve në fatura. Do jenë 5 zyra të mëdha që ju do trokisni dhe do dini si të mbroheni, se sot nuk dini si të mbroheni. Këtij shqetësimi, kandidatja demokrate Grida Duma ju përgjigj duke theksuar se në Bashkinë e Durrësit do të ngrihen zyra të veçanta që përballë abuzimeve të tilla t'u ofrojnë banorëve ndihmë ligjore falas. Problemin e ujit do ta zgjidhim tashmë. Kemi një partner të madh që është Banka Botërore, ujësjellës, kanalizime, kemi një fond miratuar, është një lajm shumë i mirë që 80 ca kusur milion euro më në fund do zgjidhet një herë mirë projekti i ujit. Sepse një nga gjërat që nuk du më të dëgjoj është që qytetar 3000 vjeçar afër detit nuk kanë ujë dhe do kemi ujë që në planin e parë të emergjencës. Një fond i miratuar, një gjë e mirë dhe jemi në fakt shqyr që ky është një projekt i mirë dhe që duhet vazhdoj se zbon. Kështu që do ta zgjidhim. Gjatë një bashkëbisedimi të zhvilluar mes kandidatit të Partisë Socialiste për kreun e Bashkisë së Durrësit Vanjush Dako dhe grave biznesmene, është vënë theksi në krijimin e lehtësirave të nevojshme me qëllim mbarvajtjen dhe rritjen e rolit të gruas në biznes. Dako është zotuar se duke filluar që nga muaj shtatori këtij viti, do të ulë me 30% taksën e pronës mbi biznesin. Zotohem këtu përpara jush që do të vazhdojmë në të njëjtin drejtim, do të rishikojmë taksën e pasurisë për biznesin. Pra ju premtojmë që 30% e kësaj takse të biznesit për pasurin, për ndërtesat do të reduktojmë me 30%, sepse ka që është hapësira ligjore që ne na lejon. Nga ana e tyre, gratë si përmarrëse ngritën shqetësimin kryesor, problemin e mungesës e kanalizimeve në zonën e plajit dhe shkozetit ku ato operojnë, dhe kanë kërkuar zgjidhje sa më të shpejt të kësaj problematike. Në përgjigje të shqetësimit të tyre, kandidati socialist Vanjush Dako ka pohuar se zgjidhja do të jetë shumë e shpejt. Probleme infrastrukture, që se unë do kisha problem jam zonën e shkozetit, dihet që është po njëti problem në çdo 3 muaj, 3 ditë pushem, vetëm për përmbytjes. Jemi duke përmirësuar të gjithë zonën që lidh shkozetin me plazhin në kanalin kryesor për ta hapur, për ta pastruar kolektorin dhe për ta mbyllur atë për ta kthyer në një rrugë. Kishte plot 40% të buxhetit të shtetit për të realizuar jo vetëm këtë premtim, por edhe shumë premtime të tjera të pambajtura prej tij. Erioni premtoi shumë, por vetëm mashtroi shumë. Mashtroi edhe para 2 javësh, kur tha se ishin hapur vende të reja pune, por sipas tij shqiptarët ishin dembel. Përveç faktit që ai po fyen shqiptarët, të cilëve ai po ju kërkon votën, dua të informoj qytetarët shqiptar se mashtrimin e tij po e përgjinishtrojnë vet institucionet shtetërore.
po e përgënjështrojnë sigurimet shoqërore të qeverisë, po e përgënjështrojnë instati i Ramës dhe i qeverisë, i cili tregoi se këto dy vite papunësia është rritur me 7%. Mendoni pak 7% më shumë të papunë se sa ishin para dy viteve. Por Erioni prap premton vetëm për të marrë pushtet, dhe ai nuk e ka problem fare që t'i mashtrojë sërish qytetarët shqiptar, sapo ai ta ketë marrë këtë pushtet. Ne çdo ditë do jemi këtu për t'i kujtuar Erionet, por më së shumti qytetarëve shqiptar, nga një tjetër premtim të thyer dhe nga një tjetër mashtrim të bërë prej Erionit. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju kujtojmë se televizionin Adrianet ju mund të ndishtni edhe në paketën kablore të qytetit të Durrësit në kanalin 38, si edhe në atë të zonës së plajit në kanalin 1. Ndërkohë, televizionin Adrianet mund ndiqet edhe në paketën APCOM në kanalin 139, si edhe në paketën Tring Digital Toksor. Në të njëjtën kohë, antë një antene të thjesht ju mund të ndishtni krejtësisht falas edhe në kanalet 24 dhe 44. Ju kujtojmë dhe faqen tonë zyrtare në internet, adrianet.tv, ku mund të informojnë mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Aty do të gjeni dhe opsionin për të parë televizionin Adrianet live në internet kudo në botë. Ndërkohë, për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Faleminderit që na ndoqët, bashkë mirupafshim në edicionet e ardhshme.